Po të bëjti një zgjedhje për të pranuar nga tjerë, si do bëhesh? Si ai gjaxhi? Gjaxhi i bën një 50 pompa në tokë fizike, po me ty s'ka si lloj shanse se ti ke ndryshuar nga mashkull të kthehesh në femër dhe kjo është skandaloze. Pse që ka skandaloze? Duhet parë se tu duhet parë në fakt në gjithë psikoanalizën, duhet ta shohin antropologut se ç'ke bërë ti. Mos e rrëmë me doza kajtë... Ja, e djetë e shprejen kur fut një elefant në një dyqan kristalli? I thyën gjitha e. Dhe kjo i thyën gjitha qelqet. Një duar trokitje. Këtë drejtë, bravo! E bërë nervoz e lidhën që fillim bjo, po nuk është mashkull dhe përndaj është i dhunqëm, është mashkull në bëndinë e saj. Që falim, të luga. Ta e ti vërtet e kryetari i Partisë Konservatore, pra... Va tjetër. Që nga, një sekundë, që nga përkufizimi, lutë dhe publiku, që nga përkufizimi, ti eshë konservator, do thotë të ruash. Qëfa ruan ti? Lindat pak në foli për evolucionin, pra për zhvillimin. Ti je anti-zhvillim? Jo, jo. Unë njo Zotin. Ti je? A, njo Zotin. Po? Dhe Zoti e ka bërë mashkullin dhe femrën, e ka bërë Zoti Zhehi që ata të rinë bashkë dhe të riprodhojnë. Nuk e ka bërë në fakt, kjo do t'i përkasi sonte pastorit me një konsiderat veçantë. Po, më falë, kush është Linda këtu? Kush? Linda është vetvetja, ka zilu të vetvetja. Ajo së është në gjendje të bëja zgjëma, edhe ka bërë dëmin më të madhë, po tani... Pra, mos e majë me Linda, se nuk është Linda... Imaginat më Linda të një fëmi si puna jo, ta i ishte dëmin madhë për mua. Unë i kam 4, ti s'ke shansë. Po, pra, po si dua. Një sekund. Ku qitë të ludhem, qetëso si e në studion time. Jam i qetë farë. Po, një sekund, pa, ne nuk do sulmojmë lindën tani. Nëse unë acarohem, kam marë me vete psikologën e gjithë kapës të tiranës. Një sekund, pa. Nëse unë acarohem. Nuk është kjo. Po, si mos të acarohesh, ka shku ka për operacion për të paguar. Nuk është kjo që dhimi emisionin. Edhe unë nuk bëja kalamaj. Ti s'ke shansë ta marrësh një trëndafil që të ajpë kjo zotëria. Ja, pas të luem. Pës duha trëndafila unë zemër, trëndafila ti qoj ke Varreza. Ske. I ka ndej. Po ti ke shku Varreza për para sa ti... Okej, kujtim, t'luda.